Niller Film dhe Digitalp prezentojnë Më i miri në vend. Mirëmbrëma të gjithëve dhe mirë se erdhët tek më i miri në vend. Jam e bindur që në këtë orarin e rehatuar në shtëpitë tuaja përpara ekranit në tryezë ku janë të vendosura gatime të ndryshme të përgatitura nga gjyshja, bashkëshortja ose i keni rënë shkurt fare keni porositur nga jashtë. Madje shumë mirë, në përgjithësi ne porosisim nga jashtë gjithmonë ushqime kur mbledhemi me miqt dhe bëjmë shumë mirë se në fund fare përfundojmë ne femrat e shkreta duke lartë tenxheret në fund të darkës. Por ka dhe nga ato persona të cilët nuk i preferojnë shumë të mbledhjet me shumë persona. Marrin personin e zemrës, qëndrojnë përpara ekranit në shijen e një gote vere, duke ndjekur më të mirin në vend dhe fap porosisin një pica. Dhe pikërisht për këtë do të flasim në fundatën e sotme. Le të njemi së bashku me historinë e picerisë, si dhe të zbulojmë së bashku tre picerët më të mirë në Shqipëri. Përgatitja e bukës shënon që në kohët më të hershme gjatë epokës së Neolitit. Përgjatë historisë, ajo filloi të kishte forma të ndryshme dhe jo vetëm kaq, por njerëzit filluan të përdornin edhe erëza të ndryshme në përgatitjen e saj, për t'i dhënë sa më shumë shije. Gjurmët të këtyre bukëve janë gjetur që në antikitet. Në Sardenjë, arkeologët kanë zbuluar bukë të pjekura rreth 7000 vjet më parë. Në shekullin e 16, në rrugët e Napolit, njerëzve të varfër u shpërndahi një bukë thjesht në formë të sheshtë. Kjo recetë nuk përdorej për tavolinat luksoze të familjeve të ngriturat. Kur amerikanët filluan të sillnin domatet në Europë, ajo konsiderohej si helmuese. Por në shekullin e 18, për të varfrit, domatja ishte ingredienti kryesor në përgatitjen e bukës së sheshtë. Ata filluan ta shistin në vende të hapura në rrugë dhe shumë shpejt ajo u kthye në një atraksion për turistët, të cilët vinin nga vende të ndryshme për të provuar të shumë dëgjuarën. Gojdhënat tregojnë se në 11 qershor të 1889-s, për të nderuar mbretëreshën Margarita të Savojës, piceri napoletan Rafaele Esposito krijoi picën Margarita, picën me tre ngjyra, të kuqen e domateve, të bardhën e mozzarellës dhe jeshilin e borzilokut, duke përfaqësuar kështu edhe ngjyrat e flamurit italian. Sot, shumë llojshmëria e tyre është shtuar dhe mund të gjesh pica nga më të ndryshmet. Aq sa në Amerikë, pica bëhet edhe me ananas. Edhe në Shqipëri mund të gjesh shije origjinale të picave. Dhe tre picierët tanë sot kanë ardhur të tregojnë se janë më të mirët në realizimin e tyre. Rumbullake e sheshtë me feta, me metër, me bord, pa bord, sido që tjetë, pica mbetet ushqimin më i pëlqyer në botë. Në fakt, amerikanët pretendojnë që e kanë shpikur ato picën, ashtu sikurse dhe kinezët pretendojnë të kenë shpikur spagetin. Ne shqiptarët nuk pretendojmë asgjë, mjafton të na shijoj dhe të jemi në rregull dhe për neve kemi arritur maksimumin. Le të shohim së bashku se çfarë mendimi ka konkurrenti ynë i parë. Dhe ai është Eni. Një ditë e re nis në më i miri në vend. Dhe nuk do të jetë një ditë e zakonshme për Tiranën, pasi për të do të vijnë përballë tre picierë. I pari është Eni, i cili e nis ditën mes flagëve të furrës dhe kërkesave të shumta të klientëve. Zanata im filloi, domethënë në moshën e adoleshencës, unë isha 17 vjeç, shoku im atëherë bën një picie, dhe duke qenë se kishte shoku im në gusht zanatin picie, në mojë dhe mua, në fillin filluan vip spicje. Çdo ditë mund krejosh gjithçka të reja, sepse pizza është një art në vete, ashtu si që mund tjetë dhe piktuja. Në më tonë duhet imaginohë që të bësh gjithçka.
Një pizzeri e para punës duhet të jetë i qetë psikologjikisht, sepse duke qenë i qetë psikologjikisht, mund të mendoj për pizzat, edhe duhet që të imagjinoj dhe të eksperimentoj çdo ditë me ndonjë pizzë të re. Eni nuk nguron të pranojë që është më i miri dhe mezi pret të vendoset përballë dy të tjerëve. Mund të eksperiencë bëjnë gati 9 vjet. Po mendimi tim nuk ka të bëjë shumë, domethënë sa vjet, mund të kesh sepse mund të kesh 20 vjet, por ke vetëm një restoran. Domethënë mëson vetëm ato gjëra që ka ai restoran. Kusht un kam lëvizoj. Në për shumë restorane dhe disa më shumë gjëra ka ai. Thonë që në një marrëdhënie të dy partnerëve duhet të pëlqej pizza. Në të kundërt, hiqni dorë, nuk bëhet fare. Por Ariani ka një tjetër shprehje më të bukur. E zbulojmë së bashku. Ky është Ariani, pizzeri i dashuruar pas Italisë. Çdo ditë ai ngrihet me një qëllim, të bëjë pizzën perfekte. Në vitet 90 dëshironin të shikonin një botë tjetër dhe unë zgjodha Italinë në fakt. Atë sa shkova, ditë të para fillova punë në një furrë buke. Mbasi punova disa muaj në një furrë buke, kalova në një pizzeri. Dhe nga vitet 90 pastaj deri më sot jemi bashkë, unë kam punuar në pizzeri. Edhe sot e kësaj dite, domthonë nuk është mërzitur si profesion. Përkundërsi, duhet të mësoj çdo ditë. Kam dhe djalin që punon pizzer, ka 9 vjet dhe është shumë i mirë dhe më ka dhënë disa këshilla disa herë. Unë i kam dhënë shumë të drejtë dhe zbatoj edhe këshillat e tij, sepse ai e ka nga eksperjenca. Nuk që e ka dhe pasion. Mendoj se është një nga më të mirët. Deri tash për mua është më i miri. Ariani duket gati për të vendosur përballë çdo sfide. Si do t'i duken dy konkurrentët e tjerë? Pasionin që kam për këtë punë ata nuk e kanë. Sepse unë edhe në gjumë, kur flej, mendoj se si të bëj pizzën. Unë më i miri nuk jam, po më të mirë se mua nuk ka. Jam e bindur që të gjithve po i lëshon goja lënë, po prisni, prisni, s'keni parë akoma pizzat e mirit. Ndjekim së bashku. Është ende qetësi në lokalin e Mirit, vlonjatit që ka lënë detin për të përballur me flakët e furrës së picave. Unë kam filluar në vitin 2002. Në momentin që provova pizzën e parë të bërë nga vetja, ishte pothuajse e njëjta, edhe pse brumin e kishim bërë ato, por duke qenë se ne ishim të vegjël, isha 17 vjeç në atë kohë, 16 vjeç, 17 vjeç. Më duk sikur bëra ndonjë gjë të madhe, se fëmijë, më duk sikur bëra ndonjë gjë të madhe. Jugorët nuk e kanë pasur asnjëherë të vështirë të pranojnë se janë më të mirët. Miri do të vërtetoj vallë që kanë të drejtë. Një pizzeri i mirë duhet të ketë dashurinë e madhe për atë që bën, edhe dëshirën për punë. Mendoj se janë pizzeri më i mirë. U njohë me tre personajët e ditës e sotme, i pam se sa bukur përdojnë një fantazin e tyre në bërë dhe pizzave, i pam se sa me pasion e kishin këtë profesion, por tani ka ardhur një moment tjetër, një moment për të njohur njëri tjetrin. Nga vitet 90 pastaj, deri më sot që jemi bashkë, unë kam punuar në pizzeri. Çdo njeri ka autovlerësim të vetes, po ka i shumë, pasaj e shumë. Profesionin pizzajolit është edhe dhunti, kështu që eksperjenca për mendimin tim s'ka të bëj fare. Si fillim u fillova punë kamarier, duke qenë se isha në shkollë, për 2-3 muaj duke parë shumë që punonin në luani me pizza, ti vin lart. Edhe mendova se ishte edhe një pjesë llogarie që duke u bërë pizzajol, unë do lodhesha pak më pak. Plus edhe nëse lodhesha çik më shumë, do kisha një vëmendje ndryshe dhe shpërblimi nuk do ishin vetëm rroga në fund muaj, do ishte edhe satisfakcion, domethënë se ti bën një profesion që të vlerësohet nga njerëzit që shikojnë. Unë them që ky djalë do eci shumë mirë, pasi kjo punë do pasion, patjetër do pasion. Nxisësh veten tënde të bësh dhe picier, domthonë, ky është pasion. Unë mendoj se ky do eci mirë. Vetes timi vendos nota 10. Un kam lëvizoj në për shumë restorante dhe disa më shumë gjëra të reja. Dhe nota 10 është pak e nxituar për të shprehur se në qoftë se ne vlerësojmë vetë kaq shumë, pastaj fillojmë bëjmë gabime. Njerëzit nuk na vlerësojnë sa duhet. Nuk mendoj se do e kem arritur dhe unë notën 10, sepse ka shumë pizzerë në botë që mund të vlerësohen në këtë gradë.
Unë mendoj që jemi akoma shpejt për t'i vënë vetes tonë numrin 10. Të mesmen e kam bërë për elektronikë dhe kam qenë shumë i mirë në elektronikë se më pëlqente shumë fizika. Dhe mendoj, një njerëz që është i fiksuar te fizika, të luaj fizikën për të bërë pizzajol. Po mendimin tim më të kishte vazhduar për fizikan sesa për pizzajol. Ndoshta do kishte më shumë sukses. U njohëm me tre pizzierët më të mirë të Tiranës, të cilët nuk nguruan të tregojnë që e meritojnë titullin final, por vetëm njëri prej tyre do ta fitojë atë. Cili do të jetë ai? Të tre konkurrentë me stile të ndryshme, njëri tradicional, tjetri me stil italian, ndërsa i treti me stil jugor. Kam përshtypjen që keni filluar tani të krijoni preferencat tuaja dhe kanë filluar fansat për secilin nga konkurrentët. Tani pikërisht fillon gara. Le të njihemi me fazën e inspektimit të vendeve të punës. I pari që do duhet të kaloj fazën e inspektimit është Eni. Ariani dhe Miri kanë lënë përparset e tyre për të vëzhguar ambientin e punës së tij. Si po të duket, Miri? Më pëlqen struktura, më pëlqen. Është e përshtatur me lokalin. Duhet të shohim furrin më edhe unë çfarë. Po më pëlqen shumë si konstrukt, si ndërtim pizzerie, është shumë lezetshëm. Edhe ambienti i punës është mirë. Vendi i punës është mrekullueshëm. Domethënë kanë kombinuar një arkitekturë që mua më pëlqeu shumë dhe më tepër shikon nga pjesa e Italisë jugut, sesa edhe në Veri, çdo gjë është perfekt. I zoti i shtëpisë u bashkohet dy të tjerëve për të dëgjuar nga afër komentet e tyre. Përshëndetje, mi si u gjeta? Përshëndetje, jeni. Si e kaloi? Mirë? Si e? Si dukesh? Si keni qenë? Mirë, mirë. Keni lo? Jashtë. Në pak. Arjan, da provoj pizzenit? Po, shu bendoj të nuk e di qërë... Kushtë të punën si u dukun? Kushtë të punën? Kushtë të punën mërgullushme? Më ke që duhet. Janë të mira. Edhe për pasë të ti nuk kemi që theme. Edhe kombinimi e ta shumë pa... E ke lokalin të ndërtuar, e ke të ndërtuar shumë mirë. Ariani dhe Miri vendosin të provojnë pizzën e Enit, dhe ky i fundit nuk nguron të tregoj talentin e tij. Ti do të na bësh një pizzë sot që kur të shkon mendja për të hëngur një pizzë, atë pizzën që të pëlqen do na i bësh dënerës. Okej? Okay? Si e përgatit? Fulla të detit. Po. I lidh zien pak pastaj i hedh. Krip, majdanoz. Edhe konjak. Gjysmë, sepse gjysma përgatitës pastaj do të kfukash. Hapja e pizzës ishte perfekte, si mas me e. Edhe vendosja e produkteve sivër është në mënyrë të drejtë, shumë bukur, drejtë dhe shumë shumë bukur. Shumë bukur. Bravo, Enet. Brumi si duhet si trash si kështu? Si kontuar? Për mua brumi është i trash edhe këtu. Brumi është perfekt. Edhe me holdësin është gëgja i holdë. Po dhe që kështë mesin shumë. Shumë shumë i holdë. Marja. Ju e bëni shumë të holdë se sa jo. Marja. A ju t'ja mas është e holdë, po ke imja nuk është e holdë është. Nuk e di kështë të holdë e trashi, por... Ashtë i më t'holdë se kaq, si ku s'ke dhe mundësi se fuga me fuga jo, duhet. Jo, po të bësh për të holtë se ka ju mendoj se qahet pizza. Atere, unë kam gogja eksperiencë për pizzat. Ky është dhe quneri dhe ditë them që për kohën që ka që punon pizzerë, për mua bërë një pizza shumë të mirë. Problemi vetëm ishte që unë jam mësuar të faktin që ti ha më të holla pizza, ti bi më të holla. Edhe për mendimi tim dhe kjo është si pizza ariani që njeri nuk mund të mbaroj të gjithë vetë. Zdo njeri ka shien e vetë. Thjesht kjo është pica që bëjmë ne. Edhe shumica klientëve ngjiten të kënaqur, sepse çdo klient ka dorë restorantin e vet. Pasi pan vendin e punës si dhe teknikën e tij, Ariani dhe Mini janë gati të japin edhe vlerësimin për Enin. Nga nota 1 deri në nota 10, unë t'jap notën 9 sepse 10-ën e du për vete. Unë Enit i vendos notën 8, ti je shtu emocionua dhe nuk duhet të emocionohet se ne si shishim sot, temi thonë jemi klient. Në fund të ditës, klienti është ai që edhe nuk mund të justifikohemi që klienti e ke parasysh jo kush do të butë, do të butë, kush do të krokante, do krokante, ti do bësh më të mirën tërkohë. Normalisht ne do të bëjmë më të mirën.
dhe kjo nuk ishte më e mira që mund të bëje. Mund ta bëj më mirë. Unë mendoj se jam i sigurt se bëj pjesë më të mirë se Ajani, dhe jam i sigurt se mund ta bëj edhe më të mirë se ky konkurrent i tretë. Pasi vlerësimet për të parin u dhanë, është rradha për të inspektuar vendin e punës Arianit. Eni dhe Mini bëhen gati të shkojnë për një vizitë të papritur. Pas e këto fetatricën, këto tava të dashnë një cikë shkundje. Si vaj feri do lavaz. Në gjithë gjëjë në shvetëm, për mendimin tim... Se pizzeria nuk është se do dhe shumë mjetë. Për mendimin tim nuk është se janë mjetët ose gjëjë. Problemi vetëm këtu është që ambienti pak i vogël, dhe furi është shumë afër me... Dhe se disa mund të përbalosh një fluks, me 20 veta, 30 veta. Ambienti punës të Ajani relativisht për lagjen mund tjetë dhe mirë. Po në që Ajani do të zmadhohet si biznes, është ambient shumë i vogë, për mendimin tim. Qopëse do kishë një sistemim akoma më të mirë, ndosha mund t'ja letëson të punën. Gjithë se cili e matë me të metrin e vetë. A i ditë punoj në një mënyrë, unë ditë punoj në një mënyrë tjetër. Përshëndetje. Përshëndetje. Si jeni, Arjan. Unë jam Miri. Përshëndetje, si jaka ljove. Arjan, si galoni, si dugeni. Urdo. Na fa që t'u zërpuam. Nuk ka që të problemi. Thjesht duhet t'u pyë si u dungë si ambient. Ambienti për zonën në base është mirë. Për mendimin tim është i vogël. Kjetë drejt, kjetë shumë të drejt. Se në qofë se ti do kisha mundësi për shumë për të smadhuar si biznes, nuk smadhuar, vëndi nuk të toleron fare. Për shumë e drejt, jo. Ambienti është shumë i dobët. Se në qofë se ti të zbresin edhe si kur nga lagja të zbret një familje me 20 veta, ti nuk i vjetë të hanë për gjysë more, një orë. Êshtë e vërtet, është e vërtet. Gjeri imi ishte dhe bajnë ndimë si të rikëtu ku jam unë, vetëm të qikoj si punon. Për tre muaj ti e bën gati, edhe ti liroj e shikë më shumë, edhe ambientin e ke më të pasë, më të paraqisë. Mund të fillosh. Ok. Po pizzat përdojnë një mjell apo semolja? Jo, unë përdojnë vetëm një mjell, përdojnë dhe divenin. Punonë me tuk sa ka punonë gjatë gjithë ditës dhe mundonë kënë një kohë konstant të pizzash? Jo, darë ka punonë më mirë se gjdo orë arë tjetër. Salcën e zi apo në vetëm si që rinë në mikse dhe përdojnë? Jo, vetëm thjesht e grime dhe frutatishën, i bëj një loj përzjerë dhe unë i edhe urdra, vajulliri, rigonë në dimër, përzidok në verë. Po do urdra të kësajca? Po, të dire, urdra, specë, qumësht. Shumë shika i veti, se vetë veti o mund të fajtohet, gulton. Në mos në temperatura ka i shkjallë, asta që mund t'jem të dhe verës. Ne mbaj qumësht në frigorifer, nuk mund të mendo t'i ashtë. Po menë që ke pizza, salca jashtë shpun të rjave. Salca nuk rri jashtë vetëm në moment që bëhet pizza, pastaj me këto nxehtësira që janë, duhet rrim frigorifer. Në mënyrën si qëndron pizza, do të thotë që pizza është pjekur perfekt. Në përgjëu? Duhet bëje më shumë se 35 pizza në ditë. Duhet të bëja më shumë se 35 pizza në ditë? Ne më të shekemi amë, një muaj gjusë kemi. Unë se kemi ko. Ke 27 vjetë i cjetë, me këtë loj pizza në këtë vënd që jeti, do të punej më shumë se ka që. Liga pizzës që ka në mënyrë perfekte? Në gjëri që këta i mungonë, vetëm që më shumë kripë. Basë unë jam mësuam në shumë kripë. Zakonisht... Nuk ka shije, është nuk ka lidhje me ty se unë jam dhe kripën dhe shqipë atjetë se e duhet në shumë. Bromit i lë pak, më pak kripë, sepse një qëmë se kishëm i kapriqoza, duke pasur salami, prosciutën, kremviqen, edhe gjitha me kripë, atyre do të ditë dhe me shumë kripë. Gjë që njerëzit në përgjësi nuk pare kanë shumë qef kripën. Por, një qëmë se një pizza ka pak, më pak kripë, mund të hidhët, brave, që mund të alesh 3-4 minuta. E mund të vlosh në është. Arjani i digjoj komendet, por aji nuk e di që ka marrë edhe not vlerësimi për e tyre. Në gjërin tim si shia dhe si cilësi ishte shumë e mirë, përveç gjërin që është qike trash për mua. Vendos notën 7, sepse duhet kishte shumë më shumë punë. Për gjërat e vogla duken si i këshu, nëna duken si i këshu e ke vërë nga që jemi mësuar, në jam mësuar duke parë mjëllë, duke parë mujë, klienti nuk të pyëtë. Arjani të unë japë notën 8. Këshila ime për Arjani në sistemimi sa më mirë gjërave për t'ja lecua sa më shumë punën. Dhe i fundit për të inspektuar ngellet Miri, Eni dhe Arjani bëhen gati për të futur fshehur azin ambientin e ti të punës. Janë që ka mozzarella, për se duhet të rrishë shumë kodë, më në një ashtë figurë i ferit. Edhe produktet të shimë verë nuk duhet të rrishë shumë njështë. Edhe këpruva me që është shumë delikatë. Në dhecija këtu ndikon shumë. Dhe ketë një diçka frigoriferike që të rrinë sa më presë, dhe mos është në verë.
Bumë jarë dalo, do më tonë që nga shenja e gishtave, që duhet të shëndrojnë shenja e gishtave. Do më tonë është bumë shamon, do më tonë, vjenë për sëri, bumë gomë. Si pasërti mua më bërqen, edhe furi është ndërtuar një pozicion shumë bukur që duket e nga jashtë. Si ka luat? Si ka luat? Për shëndetit, si ka luat? Si jeni? Si jeni? Si jeni? Mirë? Juve, si keni qenë? Mirë. Mirë. Lohë në e cikë? Nga pak. Këto produktet në dërëshë rrimë frigoriferëve dhe në momenti që bëhet pizza duhet darin dhe bre jashtë. Si që të shikjesh në bërë, duhet t'i kontrolosh me frigoriferin. Tire dhe saj, mori shofë mirë. Këto produktet po t'i shikon juve janë nga pak nga çdo artikull. Për arsyen se këto do qëndrojnë këto bërjasht, ajo më shumë se gjysmëmore. Me qartë. Do konsumojnë. Me qartë. Frigoriferin nuk e mbaj këtu, se nuk kam guzhinin e kam gjithur me... Ati i thash dhe... Henit, që me gjithë guzhinë a apër në rinë. Për të mos i patur të gjitha rëmuj këtu, se kjo është pizzeria është në mes të lokalit. Me qartë. Nuk mund t'i tregoj të gjitha klientë dhe... Po pa tjetë. Se do pregatiten, do sistemojnë. Dhe është i duham të bësh i pizzën dhe të aprovojmë qa pizzën. Qa nga sugjeron? Do ju bëj një amantja. Qa për pizzën e lokalit? Pizzën e lokalit. Domate, mozzarella, bacon, pak hudër dhe pak spezdjeks. Lumë shënduar? Lumë shëndurët? Kjo arjen, ase nuk shëndurën, mbi gotë. Jo, s'ka lidhje fare. Mbas është aq krokant sa të qëndroj bigos. Po është aq e holl. Tash i vetëm i pyetje kisha. Bollin e pizzës, si ku të ishte më i trash. Bolli i pizzës domethënë është maksimumi i pizzës. Domethënë, ku piqet bolli, klientët tani nuk më fal. Klientët mbajoj. Me di çfarë do të thuash më bot. Bolli më i trash do ishte më i bukur. Lëre ta mbarojë mendimin. Lëre ta mbarojë un, pastaj mund të flasësh. Bolli i pizzës është maksimumi i pizzës. Domethënë, bolli i trash. Momentin që ti e ke bollin njësoj me pjesën tjetër të pizzës, siç mund ta shikoj. Nëse këtu se pas. Si mund ta shikojmë, bojdi i pizzës është bazë i vlefshëm me bazën e pizzës. Ku ky piqet, që është bën, është pjekur. Pjekur, domethënë është shumë i pjekur. Kjo piqet nuk ngadal. Domethënë kur ky piqet, kjo nuk piqet sepse ka salcë, ka dhe djathtë. Bojdi i pizzës është maksimumi, domethënë bëhet më i trashë, më fal. Po shikoj nga poshtë. Është pa pjekur. Po i pa pjekur mas është i bardhë, duhet të ketë një ngjyrë të kuqerën. Ashtu sikurse edhe të tjerët. Edhe Miri nuk mund të shpëtojë vlerësimeve të secilit. Unë si picier Mirit, nga nota 1 deri në notën 10 do i kisha dhënë notën 6. Nga 1 deri në 10 Miri i vendos notën 8. Duke bazuar te diametri i picës, te ollësia, te gjitha, unë vetes i jap 10. Faza e inspektimit mbaroi për të tre. Dikush ngeli kënaqur dhe dikush jo. Sipas jush, kush do e meritoi titullin më i miri në vend? Pasi provuan pizzat e njëri tjetrit, të tre konkurrentët tan duhet të përgatiten, sepse janë në syrin e një vëzhgusi dhe ai është eksperti e ndjekjes. E kam shtruar si zanat në Gjermani, dhe në Gjermani ku kam punuar si picier, jam vlerësuar me shumë diploma dhe tituj që për picën sigurisht. Pastaj e kam shtruar prapë si zanat këtu në Shqipëri, po këtu si në Tiranë, si për erë. Arian Çapele, shefi gastronomis, picier i njohur dhe hamës i madh, ka ardhur të provoj pizzat e tre konkurentëve tanë. Një picier duhet të jetë i kompletuar nga të gjitha anët, nga shpejtësia, nga marrja porosive, nga mënyra estetike e pizzës, që janë faktor rol kryesor edhe ingredientet e pizzerisë, do të jenë sa më cilësore. Pizzerët sot e bëjnë pizzën në mënyrë mekanike, jo me pasion, që është një gjë e madhe kjo. Ndonjëherë është dhe shumë e rëndësishme që pizzeri duhet të bëjë shumë fantazira me pizzat, që të jetë sa më i suksesshëm. Eksperti ynë përgatitet të shohë nga afër tre picierët ta. Ato të ngelet i kënaqur ai. Përshëndetje. Përshëndetje, si kalove? Si ja kaluat, mirë. Mirë. Do të dëshiroja do të porosisa një pizzë. Faleminderit. Mundoni. Unë do të doja një pizzë diavola, salcë pizze, mozzarella, salam pikant, domate, ricotta dhe skjaç. Në rregull. Sa vonohet? Mund vonohet 4-5 minuta. Mirë, po e presë të atëherë.
hapjen e bëni gjithmonë në mënyrë simetrike. Domethënë, baza e pizzës në mënyrë simetrike. Kurse bordi lehet për të parë domethënë pjekën e pizzës. Në momentin që është pjekë bordi, është pjekë dhe baza. Sepse bordi nuk mban as salc as djath, domethënë do më shumë kohë, prandaj lehet më pak i trash. Wow, kjo është pizza ime? Do t'i vjen dhe spianata në cila është crudo pikante. Pa. Se juaja, ju bëftë mirë. Eksperti ynë është gati të japë një vlerësim për të. Eni ishte shumë mirë. Edhe pizza duket shumë e kryevepër, si në hapje, si në mbushje, edhe si në pjekje. Do të doja vetëm pizzën sa më brënda pjatave, jo të dalë buzët jashtë. Nga 1 deri në 10 unë i vendosë notën 7. Ai duhet të përmisohet të hapja, rrethi i pizzës do tjetë gjithmonë brënda pjatës, jo jashtë pjate, plus asajt edhe pjekja që duket, gjë që duket. Sërish në rolin e ekspertit, Ariani bëhet gati të shkojë të vëzhgojë nga afër picierin e dytë. Ariani. Desha të proces një pizzë. Po, patjetër. Një menu ju lutem. Mordoni menun. Faleminderit. Lutem. Desha një pizzë djavull atë lutem. Po, patjetër. Bëre salcës me çfarë bëni ju lutem? Atëherë, unë për të bërë salcën më vonë salcë, vaj ulliri, spec, urdhra. Të kuptova. Rigon dhe pak qumësh. Qumshin zakonisht i hidhet për të nxjerrë aciditetin e salcës, se gjithsesi salca ka një farë aciditeti. Shumë mirë. Tani hedhim salcë. Jemi në procesin e mbushjes. Po. Sapo hapëm pizzën, po. Hedhim salcën. Mirë është kur jetë salcën këtë bordin t'ja lësh bukur që duket edhe nga ana figurative, edhe nga ana estetike duket e bukur. Unë fillimisht kur e hapa pizzerinë provova disa lloj mozzarellash. Dhe të them të drejtën, kjo më pëlqeu. Edhe këtë kam edhe sot kësaj dite. Edhe një pyetje desha të bëj. Tani ulliret prej hidhet dhe spec, që i do djavola. Edhe sa kohë vonohet pica në furrë? Çfarë gradacioni piqni picën? Çfarë temperature? Normalisht furri do të ketë temperaturën 280 deri 300 gradë. Dhe nëse do arrisim këtë temperaturë, do thotë që pica për 3 minuta, 3 minuta gjysmë do të jetë gati. Shumë. E marrim me kujdes me lopatë. Që të kuptohet që pizza është pjekur shumë mirë. Duket do të rri. Kudro. Qartë. Është krokante, nuk paloset, do të thotë që pjekja është perfekte. Shumë mirë. Tani jemi në fazën e provimit, provojmë pizzën, që ka bërë Shef Ariani me duart e arta. Të lumshin duart ajo. Faleminderit, rrofsh. Kënaqësi. Rrofsh, As Ariani nuk mund të shpëtonte vlerësimit me notë nga ana e ekspertit. Te pizzeria Ariani më pëlqen 3 gjëra të mira, ashtu si mirëmbajtja e brumit, hapja e pizzës, përgatitja e salcës. Pastaj janë 3 gjëra, domethënë që Ariani do t'i ketë më shumë kujdes të dalë pizza sa më estetike, sa më simetrike. Shef Ariani t'i vë notën 8. I sugjeroj vetëm vëmendje, sa më shumë vëmendje edhe sa më kujdes në pizzeri. Dhe i fundit për të vënë në vëzhgimin e tij është Miri. Një pizzë djavola desha të lutem. Po. Sa vonohet? Te 7 minuta është gati. Faleminderit. Brumin e zë një ditë më përpara. Po. Dhe e fto direkt, nuk e lë të fermentohet. Po. Dhe ditën tjetër, në momentin që bëj topat, pasi un luaj pak me pizza bëj freestyle, dhe brumi i ardhur shumë më pengon më çaj. Edhe andaj përdor edhe rylin për ta arsye që unë ta hap gradualisht dhe pastaj të kem mundësi të luaj. Jemi në partin e arës. Po kjo është salca? Po, ajo është salca pelat. Edhe salca është e thjeshtë, e përgatitur, e marinuar.
është unë e përdor shumë të thjeshtë tarçën për arsyeën që në momentin që më vjen dikush, duke qenë se kemi edhe një fluks të caktuar në ditë në momentin caktuar të ditës, unë nuk mund të në momentin që vjen një klient dhe më thotë që nuk e dua me rigon ose me ashtu me kështu, unë e përdor të thjeshtë vetëm vaj, krip dhe pak tani në verë dhe pak sheqer. Të ftohtë apo të ngrohtë? Të ftohtë, të ftohtë. Kjo është mënyra perfekte e hapjes së salcës mbi picë. Mozzarella-n ku e mirëni? Mozzarella është një kompani italiane që ka pak kohë në Shqipëri. Për mendimin tim është nga më të mira sot në treg, se është kualitet çmim. Në do ta provojmë gjithsesi. Jo. Edhe sa vonohet? Një pizë vonohet 4 minuta gjysmë, maksimumi 5. Ideali është 3 minuta, po unë nuk mund të kem asnjëri ideal në lokal, duke qenë se ka fluks. Dhe furi është një nxehur, është në temperaturën ideale, nëse ti fut gjashtë shpica, pastaj fut gjashtë tjera, ai nuk mund të jetë më temperaturë ideale ti. Nuk është në gjendjen e mëvarshme, normal. Po mund të jetë, s'ka se si të jetë. Edhe ajo ideale që thonë është ideale për të bërë një pizzë. Në momentin që ti ke një restorant të këtyre mizurave, nuk mund të kesh atë temperaturën ideale për të bërë një pizzë. Pastaj ideale është pjekja që ti i bën dhe mënyra duhet të ti e pjek dhe brumin duhet ta përshtatesh me fluksin që ti ke. Për çfarë arsye duhet të jetë pica në mënyrë simetrike për klientin? Jo, pica duhet të jetë simetrike për klientin, duhet të jetë simetrike që ajo kur të rrotullohet apo fut, të rrotullohet gradualisht. Edhe temperatura të vi gradualisht në të gjitha cepat dhe të biçet gradualisht në gjitha. Po estetika e picës duhet të jetë? Estetika patjetër, po tani picat me metër janë katrore, po do të thënë që nuk janë estetike. Shumë, a mund të apresësh mi? Nuk ka problem se e konsumojmë të mbi banatën. Nuk ka problem se e konsumojmë. Pak rigon? Po, me gjithë qëtë. Dëftë mirë? Faleminderit, lumë shënduar. Provojmë dhe pizzën këtu të Amantja. Qef miri të lumë shënduar, e shishme edhe suksesë më teshme. Pica ishte shumë e mirë që bëri miri, edhe ingredientet ishin shumë të mira, cilësore, po një vrejtje kam që duhet ishte sa me rumullakët edhe pak me bordë. Nga 1-10 unë i vendosë qef mirit notë 7. Eksperti ynë i vëzhgoj me vëmëndje personajet tanë dhe i vendosi se cilit një notë. Kush ka marrë vlerësimin më të madhë? Si gjithmonë në fund tre konkurentët tanë nuk mund të shpëtojnë dot pa provën finale. Këtë herë kanë preferuar që jo vetëm të çojë provën, por gjithashtu pse jo, të jap dhe rezultatet. Me këtë rast, shijova dhe tre pica të ndryshme. Ndjekim së bashku. Dhe si gjithmonë vjen faza e fundit, faza e provës. Zbulojmë së bashku se cila do të jetë ajo. Përshëndetje. Unë jam Iva, vi nga më i miri në vend. Kam përshtypjen që e dini që bëhet fjalë për fazën e fundit, prova finale. E kemi diskutuar gjatë dhe kemi menduar që prova për ju do të ishte në një ambient restoranti krejt tjetër nga rrethanat e punës që ju jeni mësuar. Se jo t'u vështirësojmë pak punën. Personi që do ta shijoj, atë çka ju do të gatuani do të jem pikërisht unë. Them të drejtën, jeni me fat që jam pak sa e urritur. Kërkoj pizza margarita për 5 minuta, do të jem unë ajo që do ta vlerësoj dhe pse jo, ta përcaktoj se cila do të më shijoj më shumë. Jeni në rregull? Sukses. Dhe nga mënyrë tjetër të hapurit e pizzës unë loz me duar, hap me ryl, që të bëhet uniform. Kjo pjesa kështu nuk është në atë time. A be pizza është mas stili tim? A dhe kontuar e dha? Vere, pizza që bëj unë fakt për i kaq vjetës e bëjt holla, shumë të holla. Por njerëzit gjithmoni nga të rrinë me bordin. Ere, bordi duke qenë me i lartë, e përshtymin se është pizza e trashë. Në fakt nuk është kështu. Po të hapet me rrurë ajo ka një farë ajri brënda brumi, në që se në hapet me rrurë ajo nëzirë farë dhe pasaj del kondesat, në fune nuk e ka më të butë si në mërën që tjetë bosh, nga mërën që tjetë vetëm ajrë. Dhe që të pikit dhe vetë brumi në vetën e ti, si me thonë.
është të mbuluar salca e gjithë me mozzarella, që mbuluar, o mjafton, aq mjafton. Me sa pa shumë mozzarella ishte uniform? Se ka fajn dhe furi, ka shumë mundësi ta këtë fajn furi. Brumi është i papjekur, është i qullë, ka ngelushi e domates, nuk është pjekur, as domate nuk është pjekur. Djathi ka shkrir, po djathi duhet shkri. Mendimi tim është faj furit, furi nuk është i duri. Mendoj se Arjani më shumë se kaq me atë furi nuk mund të bëj. Edhe nga poshtë është e bardhë dhe papjekur. Duke pa dhe kushtë në cilat është bërë pizza, më duket e mirë, si mas të e kushteve, po besa se gjithë faji është i furrit. Nuk ka temperaturën e duhur për pjekjen e picës. Faji 1-10, unë kësa i vendos 9-6. Nuk ka pse të vi kaq shumë shi e salcë. Nuk kemi pse bim borde aq të trasha që ajo të ngelet si qullë dhe i papjek. Më shumë se 6 nuk jap. Sipas vlerësimit tim meriton 9-10, sepse kushtet ishin shumë jo të favorshme për bërjen e një pice. Pjekja ishte domethënë ideale për kushtet e asaj furre, që është bërë pica. Më pëlqen. Brumi më pëlqen. Të vetme një gjë ndoshta që nuk është sipas shijeve të mia, është kripa. Megjithatë, ndoshta ka ndikuar edhe fakti që jam e uritur, do të jap vlerësimin notës 9. Unë e hap shumë mirë, domthonë ky është parimi për ta picën, sipas meja gjithmonë. E hap goxha shpejt. Po të shohë shumë, a i sa shohë unë. Ska flak. Nuk ka nëzëtësin e durë furë. As flak, as fuqin. Jo se pizja duhet të rritë 3 minuta, ti duhet të rritë 5 jashtë. Mi po të rritë më shumë se 3 minuta, sa duhet pikit brumi, pras duhet 60 minuta të pikit. Dhe pas taj nuk e merë pjekin që të ngejni krokante, të dali krokante nga furë dhe të hajë dhe butë në pjatë. Dele qullët. Ose nuk dere qullët, sepse ajo dere qullët kur pikit shpet, kur pikit më vënes, dele shumë fort si pizza. Kura isha në maksimumin e vetë, në më tonë momenti që më futa pizën, kura isha në maksimum. Unë them që ka pjekur një pizë perfekt, edhe pse nuk është në kushtet e tija normale, sepse nuk është në furrën e tij dhe në bamën e tij të punës edhe në mundësitë që ai krijon vetes tia në vendin e punës së tij. Kjo janë komplet ndryshe dhe për më tepër kryesdeli më i madh është sepse ai nuk është furrë për pizzeri, por është furrë për gjë tjetër. Edhe ai realizohet, edhe për mua bravo qoftë. Unë mund të jap notë maksimale. Ajo duket e pjekur mirë. Po duhet provuar. Edhe nga poshtë është e pjekur mirë. Po koha që ka kaluar në furrë për mendimin tim ajo duhet të jetë shumë e fortë në të kafshuar. Nuk mund të jetë krokante dhe e butë në një të kohë. Pra do të jetë vetëm e fortë. Dhe për mendimin tim kjo është po thuaj se njëta si e para si Arjani. Është njëti brumë, nuk ka edhur pak më pak salcë, ndjetë më pak salca. Është prapë qullë, nuk është krokante. Kështu duket e bukur se është pjekur bukur. Kësaj mund t'jap maksimumi 7. Pica ime doli afërsisht me picën e Arjanit, ndoshta mund t'i kem edhe salcë më pak, duke edhe salcë më pak edhe pjekja mund t'i bëjë më e mirë. Pa e provu, them që ka bërë një pjekje perfekte. Sepse duket tek bordi, sepse bordi është edhe udhëzimi që ti duhet të orientohesh me bordin, me qëllim që të kuptosh që është pjekur dhe pica, sepse tek bordi nuk ka as salcë as mozzarella, kurse më doj që më shumë piqet, edhe pse është më e hollë. Atëherë duke pas parasysh që bordi është pjekur perfekt dhe pica duhet të pjekë perfekt. Por duke parë nga poshtë ka një ngjyrë komplet pica që do të thotë është bërë një pjekje perfekte. Do të thonë që një pizë ta nxjerrësh krokante nga furri dhe në pjatë ta provosh dhe të jetë e butë, do të thotë që është maksimumi. Kjo nga një ishi deri ke 10, unë jap 9 se 10 në dupër vete.
Them të drejtën se mbaj vetëm për mjeshtër e pizza, ndoshta ato teknika se duhet të jetë brumi e pjekur apo edhe pjesa e sipër, nuk mund të jem siç janë picerët, po them të drejtën më pëlqen shumë. Më shijon dhe do ta vlerësoja me 9. Në momenti hapes që shikoj që hap më ukllaj, do të thon pica s'ka fare oksigjen. Edhe mund piqet si një kompensat. Jo e butë, domo. Pizzën e ryl, nuk e hap pizzën e ryl, pizzën e hap në duar. Dhe e fluturoj, e los me pizzën. Ajo me ryl, pjesa me ryl është vetëm që unë t'i bëj bordet e gjithë konstant. Jo kur filloj me hapat shkovin për mu, si që thave eni, janë zjerë gjithë hajrin në brumit pizzës, sepse ajo është një pjesë brumi e hollë që nuk ka hajrë farë, sepse nga nxehtësia e hajri atë e bënë që të piqet 100% në brëndësinë e saj. Ky atë pjesë të hajrit që mund ta pjekë e ka nxjerrë dhe për mua nuk i ka lënë as bord. Atëherë unë jam i sigurt që kjo pizza do dali shumë e butë dhe e papjekur. Pica ime nuk ka mungesë bordesh. Është lloj picës që unë bëj, është shumë i hollë, edhe sasia e brumit që unë përdor është, e kemi thënë edhe të tjera, është minimalisht 56 gram më pak se masa normale. Dhe nuk mund të bësh dhe borde edhe pa brum. Borde pa brum nuk bën dot. O do ta bësh të hollë, o do ta bësh me bordë. Duke pa që fuga është kaq e vogël, po mendim që s'ka nevojë pa shumë zjarr, mund ta bësh pizzën edhe vetëm me pyrsh. Sepse zjarri me një fugë të tillë të rëmbente. Sepse shoh që fuga që ka po dy pica maksimum. Nëse ajo përsej është vështirësia ti e imja jotja. Por ti duhet bësh llogarin pastaj. Siç e bëri ti llogarin, e bëra edhe unë, duhet ta bëj edhe ai, mos i japi shumë zjarr. Puna ti non, për shkak nuk mund t'i jap dot mend. Ndosha e për vështirësisë fugës, për shikoj që pizza pas ka shumë maksim pjekje, që ka e pa pjekuar. Si që mundet të shikoni, dhe më thëmë vajër. Nga nota 1-10, mjeti me ndosë notën 5. Që nga momenti që unë e kapa pizzën, kjo pizza nuk rri, no, nuk ka pjekje farë, no, është komplet brumi gjallë. Sepse një pizza e pjekur mirë, kur ti e kap këshu, ajo duhet rritë drejtë. Kjo e ka rëmbyrë pizzën, se po të shikosh brumi është qullë akoma, është i pa pjekur. Po të shikosh është komplet i pa pjekur, është komplet i gjallë brënda, për shumë, po të shikosh të brënda, është komplet i gjallë. Unë, duke pas eksperiencë gjatë, nuk kam nevojë të ta provoj, por do të provoj thjesht për... Për mua është e papjekur. Është totalisht e papjekur. Për mua nga 1 deri ke 10, unë i jap vetëm notën 5. E këtë thjesht për respekt kolegësh. E shishme, më pëlqen, të vetëm ndryshim nga pizzat e tjera, po ndje pak se shumë shirën e salcës. Nuk e di nëse jam e drejta apo jo, më vjen keq, mund ta vlerësoj me 8. Të tre u vendosën përballë njëri tjetrit, u vëzhguan nga një ekspert i bën ballë provës finale, por tani erdhi momenti të shohin si kanë ecur votimet. Kush do të jetë më i miri në vend? Ja ku jemi me tre picirët tanë këtu në studio. Kanë ardhur vetë, po s'na kanë sillë asnjë picë. Mi broma, mirë se erdhët. Na kështë cilë dhe e pisëve vete, se nuk do të thonim jo. Ne nuk ishëm problem për cilë nga dy pizze për se cilin, por nuk nga... Nuk i ramon dhe ata nuk nga shkaj mena, si njëri, se në studio... Në garë, nëse, pa. Në studio fritet nuk hajt. Mirë, një përgjigje të shkurtër, të përmbledhur, si u duke eksperiencë, a u kënaqët njerë se kjo është shumë rëndësishme. E nisim me Arianin, me Mirin, me Arianin. Edhe ishte një kënaqësi, në fakt. Nuk fillon shpesh të kesh këtë eksperiencë. Për kolegët mund të flasim për gjithësi fjalët më të mira, por gjithë secili ka atë mënyrën e vet të punuarit. Nuk di çfarë të më tepër, sepse kam një çike emocion sepse nuk para dalish në për të sulë. U kënaqem shumë. Miri, do t'i rikthesh sërish nësa... E ndjen pa garën kam ashtu. Po gara është. Sa do të ndiferencë jesh? Gara është, ne jemi mësuar që garën e bëjmë brenda ambienteve të punës, kurse kjo është më e dukshme. Është më e këndshme. Eni? Unë jemi tim një eksperiencë e bukur, secili nga ne dha aftësitë e veta profesionale,
pati një shkëmbim eksperiencës ku secili nga ne doli i fituar. Ti njëri e kënaqja me bindën. Po. Mirë, mua vjen shumë mirë që përveç se keni jeni kënaqur me këtë pjesën e pjesëmarrjes në tek më mirin e vend, keni njohur pa diskutime dhe edhe njëri tjetrin. Keni dhënë disa komente në momentin që keni parë njëri tjetrin teksa punon dhe keni njohur mirë. Jeni kurioz të dini se ç'keni thënë për njëri tjetrin? S'ka asnjë problem. Rikthehemi sërish në studio, ndjekni. Nga vitet 90 pastaj deri më sot jemi bashk, unë kam punuar në pizzeri. Çdo njeri ka autovlerësim të vetes, po ka i shumë vazhaj e shumë. Profesioni pizzajolit është edhe dhunti, kështu që eksperjenca për mendimin tim s'ka të bëj fare. Si fillim u fillova punë kamarier, duke qenë se isha në shkollë, për 2-3 muaj duke parë shumë që punonin në luani me pizza, ti vin lart. Edhe mendova se ishte një pjesë llogarie që duke u bërë pizzajol, unë do lodhesha pak më pak. Plus edhe në që se lodhesha qik më shumë, do kisha një vëmëndje ndryshe dhe shpërblimi nuk do ishin vetëm roga në fundë muaj, to ishte edhe satisfakcion, dhe më nëse ti bën një profesion që të blersohet nga njerëzit të shikojnë. Unë them që kjo djalë do eci shumë mirë, mësi kjo punë do pasion, pa tjetë do pasion. Në nëzisësh vetet së tënde të bësh dhe pizzier, dhe unë, kjo është pasion. Unë mendoj se kjo do eci mirë. Vetës timi vendos në 90. Unë kam lëvizoj në për shumë restorante dhe disa më shumë gjëra që aja. E nota 10 është pak e nxituar për të shprehur, se në qoftë se ne vlerësojmë vetë kaq shumë, pastaj fillojmë bëjmë gabime. Njerëzit nuk na vlerësojnë sa duhet. Nuk mendoj se do e kem arritur dhe unë notën 10, sepse ka shumë picier në botë që mund të vlerësohen në këtë gradë. Unë mendoj që jemi akoma shpejt për t'i vënë vetes tonë numrin 10. Të mesmen e kam bërë për elektronikë dhe kam qenë shumë i mirë në elektronikë, se më pëlqen shumë fizika. Dhe mendoj, një njeri që është i fiksuar te fizika, të lëri fizikën për të bërë picajol. Po mendimin tim më kishte vazhduar për fizikan sesa për picajol. Ndoshta do kishte më shumë sukses. Hë? Komente? Në përgjësi, onë të këndshme. U shgënyet në njëri nga... Absolutisht, ja. A i prisit të mendoj? Zdo... Prisit të akoma dhe më keqë. Ashtë të rejnë mendimi. Zdo mendim është mirë pritur, që dhe i keqë, sepse t'jep edhe një shtytit që të riparosh diçka që ti e ke mangën, sepse perfekt nuk ka asgjë. Pastaj është dhe garë, o? Po të gjithë kuzhinierë, të gjithë ata që merren me restorante dhe kanë çka e shkurtë, është një njerëz tjetër. Po patjetër. Po, do e po them. Është mundi, është mundi. Po personale. Është mundi. Po një njerëz aty që diçka që je ndryshe nga ty, është ai se si ta bëj. Është kështu. Po mirë, komentet e juaj nuk kanë ngel vetëm në aspektin e të thënë është një përshkrim të përgjithshëm. Ju dhe e keni vlerësuar njëri tjetrin. Në fakt, të vihesh përpara një pozite të tillë që duhet të vlerësosh me nota. Unë u vura në pozitë të tillë dhe të themi të drejtën, ishte pak e vështirë. E ndjekim së bashku ta shkojmë njëherë, keni qenë tolerant apo të kursyer në nota? Arianit unë jap notën 8. Vendos notën 7. Eni meriton notën 9, dhe pa diskutim, për mua. Atëherë unë Eni ti vendos notën 8, thjesht u emocionua, edhe nuk mund të justifikojemi që klienti e ke parasysh jo kush do të butë, do të butë, kush do të krokante, do krokante, ti do bësh më të mirë në tërkohë. Normale që ne do të bëjmë më të mirë. Dhe kjo nuk ishte më e mira që mund të bëje. Mund ta bëjmë më mirë. Mirit u nga 1-10 e vendos notën 8. Atëre, unë si picier mirit, nga nota 1 deri në notën 10 do kisha dhënë notën 6. Duke pas parasysh dhe kushtet e vështira, do ta vlerësoja me 9. Sipas vlerësimit tim meriton notën 10 sepse kushtet ishin shumë jo të favorshme për bëni një pizzë. Duke parë kushtet, nga 1 në 10, unë kësaj vendos notën 6. E shishme, më pëlqen, të vetë me ndryshim nga pizzat e tjera, po ndje pak se shumë shirën e salsës. Nuk e di nëse jam e drejta apo jo, më vjen keq, mund ta vlerësoj me 8. Kësaj mund t'jap maksimumi 7. Nga 1 deri 10, unë jap 9 se 10 e du për vete. Do t'jap vlerësimin notës 9. Nga nota 1 deri në 10, mirë të vendos notën 5. Për mua nga 1 deri 10, unë jap vetëm notën 5. E këtë thjesht për respekt kolegësh. Djetat ke koqë, kemi koqë, se kemi pare të gjuar. Po dhe pesa, të vëtë kësho, Arian. Atër edhe njerë, unë mund të shpikoj dhe në detajet se i dhash notën 5. Për bërë një pizzet mirë, do unë flasë nga eksperiencë e ime prej 28 vjetësh, naturisht duhet të bësh pizzet një bordë. Që do të thotë, bordi është më i lartë se sa pjesa e pizzës që hapet.
disa kanë mendimin duke qenë bordi trash është e pizza e trash, por kjo nuk është asmak e vërtet. Për arsye se pizza ose panini e pizzës i themi neve është 200 grama, dhe nëse do hapet 33 gram, matematikisht është 1 mm, 1 mm gjysë trash. Që nuk mund të ndihmë trash. Atë nëse bordi i lihet pak më i trash, do të thotë që ti duhet të orientohesh për ta pjekur në furrë. Për arsye se pjesa tjetër e pizzës që ka salcën mozzarella apo gjërat e tjera, do i çik më shumë kohë për të pjekur perfekt isoj si bordi. Atëherë bordi duke qenë më i lartë, do të thotë që ti e kontrollon në total pizzën që piqet 100%. Zotëria që unë i dhash notën 5, vetëm këtë defektin që ky bordi nuk e bën fare. Atëherë duke mos ja bërë bordin, ajo digjet dhe rrëmben pizzën. Që do të thotë me syrin e pizzerit ti mendon se është pjekur, në fakt është e papjekur. Ky është mendimi im, ha? Mirë. Për eksperiencë. Ishte e pjekur apo papjekur? Për mua ishte papjekur. Në i komen? Jo, s'ka pasur. Jemi dakord pa të bordin e pizzës? Jo, s'kemi dakord. Unë kam të thënë dhe në kohën që unë kam bërë atë pizzën edhe të lokali ime dhe këshu. Lloj pizzave që unë përdorë nuk është 200 gram. Është më pak se 200 gram, është gërgja më pak se 200 gram. Dhe në qofë unë i bëja të bordin, ajo pjesa e hollë në mes, ajo është e djevë. Dhe i bordi që Ariani me ndonë ose Eni me ndonë, a i bordi është brumë. Dhe unë brumin e heqin nga pizza. Okay. Unë kundështim e njej, bordi një qyre dhe të maksimum në pizza, sepse bordi nuk me nda nga salë, sa është djallë. Dhe më tëmë piqet më shpet. Duka bërë bordi në trash, është si maksimum i pizzës. Dhe konë që bëhet bordi, logarit dhe bërë në pizzës. Sa punë e vështirë pas ka qenë kjo puna e pizzës, mora? Është pak punë shkencore, matematike. Jo, ka dhe diçka tjetër, mo. Ti po të shkosh, po të shikosh, po të marrësh informacione. Unë nuk besoj se, ose për herë të parë, shikoj që hapet një pizzë dhe i pritet bordi. Për t'ja hequr këtë brumën e tepërt. Ajo pjesa e bordit, moment, ajo pjesa e bordit është komplet bosh brenda. Që do të thotë, nuk ka fare brumë, sepse duke e ufryrë, brenda ka ajër. Dhe piqet më perfekt, se sa i gjithë pizzë. Që për mu, gjithë bota e le bordin. S'ka pa, me asë vetë në botë. Unë kam punu në Itali 18 vjetë, kam punu në Napoli 4 vjetë, kam punu në Rimini, Riccione, kam punu në nga Karabria 12 vjetë, unë kam gogja eksperiencë. Dhe nuk kam parë në asë një vend që të dali pizza e hollë dhe në bornë. Sepse nuk e pjekë do në të të rëmbej, dhe nuk e no, do në të të djekë dhe nuk do të pjekë. Po më Arjan, të shojmë njerë si si ju ka vlerësuar eksperti, se ju e keni vlerësuar njëri tjetrin, po ju ka vëzhguar një sy nga lartë të tre. Suri kritik. Suri kritik. Ndjekim së bashku. Eni ishte shumë i mirë. Nga 1 deri në 10 unë i vendos notën 7. Ai duhet të përmirësohet te hapja që duhet të jetë rrethi i picës do të jetë gjithmonë brenda pjatës, jo jashtë pjate, plus asaj edhe pjekja që duket, gjë që duket. Shef Ariani i vë notën 8. I sugjeroj vetëm vëmendje, sa më shumë vëmendje edhe sa më kujdes në pizzeri. Nga 1 në 10 unë i vendos Shef Mirit notën 7. Eksperti është treguar pak i rreft. Jeni dakord me vlerësimin? Unë kam dhe një pyetje që nuk e njoh ekspertin. Bën pjesë në profesionin tonë dhe ai është picier? Patjetër, okay, është gjithmonë në këtë fushë. Eksperti është zgjedhur nga fusha, kuptohet që e vlerësoj vlerësimin e tij. Mirë, a jemi gati të themi votat e njëri tjetrit? Plus votat e ekspertit dhe votat e mia? Patjetër. Jemi gati të zbulojmë se cili ka rëmbyer më shumë vota? Në studio e pam shumë mirë 49 pik, 28 pik, 38 pik. Unë të urej suksese, kjo të takon ty. Faleminderit. Më vjen shumë mirë, më sa duket je më i riu dhe se jo, ndoshta edhe kolegët tuaj janë treguar shumë të mirë me ty, duke dhënë edhe vlerësimin maksimal për të dhënë nxitje. Për mua e meritove, bravo të qoftë. Faleminderit. Arjan, sa bukur është kur të rinë. Do të ishte vendi fituesit që më. Po patjetër, po patjetër. Dhe kisha një përshtypje që Eni vërtet më të shpallë fitues. E kishte me shumë pasion dhe vjen shumë mirë. Edhe mua më bëhet qejf. Mirë, të treve ju falenderoj.
Na keni knaqur, na keni mbushur pak puntatën me kalori, pa diskutim, duket sikur jemi shëndoshur pak këto kohë që jemi marrë me ju. Unë ju uroj suksese, mos harroni, jeni tre të përzgjedhurit më të mirë të Shqipërisë. Faleminderit. Shumë faleminderit. Miqtë e mi, këtu e mbyllim dhe puntatën për ditën e sotme. Do të jemi javës që vjen me një tjetër profesion dhe do të jemi me tre zanaçin të më të mirë të Shqipërisë. Deri atëherë, miru takofshim. Në puntatën e ardhshme, tre konkurentët tan do të sfidohen në zanatin e berberëve.